Zoti kryetar, çfarë justifikimi ke për një gamë që mbaroi unë? Ora do rish tani? Të mbaroi unë? Mbyllet tashi, jo mu më... Lidhe jam mbyllet këtu. Po të fala mbyllje se kujt dush, vazhdo. Tani përgjigju këtyre letrave këtu. Do të mbyllje se e kishti. Apo ja që... Më letë të shikri unë. E jam, më shumë shanë se kam ty unë të mrena se ty shti. Por rrë dhe ti e kishëm e shumë, vazhdo rrugën. Vazhdo rrugën të shumë. Po të prate e të shumë. Edhe dje e mbyllëm mbledhje në këtë mënyrë edhe sot, nuk është serioze.